Vangelis Zabunis, 44 vjeç, antar i njohur i mafias greke, u ekzekutua natën e kaluar në rrugën Ilia Iliu në qendër të Athinës. Sipas informacioneve të para mbi viktimën, u qellua të paktën 80 deri në 90 plumba, duke lënë të vdekur në vend. Pak minuta më pas, në daljen e Athinës në vendin e quajtur Hajdari, u gjet edhe automjeti i autorëve, një furistradë e cila rezulton e marrë me qira. Brenda makinës u gjetën edhe dy kalashnikov dhe të paktën një pistolet, armë të përdorura gjatë sulmit mbi Zubunin. Viktima ishte një ndër eksponentët më të rëndësishëm të mafias greke. Para 4 vitesh, ai kishte shpëtuar një atentati ku kishte marrë plak të rënda, por për fat, autori ishte bllokuar arma dhe nuk ishte mundur të jepte goditjen përfundimtare. Duke se këtë herë, autorët ishin të vendosur të mos gabonin, da edhe përdorën të paktën 3 armë. Zubunis ishte arrestuar disa herë dhe ishte në top listën e të dyshuarve për disa sulme ndaj bandave të tjera. Ai merrej edhe me kontraband të karburanteve dhe pijeve alkolike, si dhe gjobvënje. Policia thotë se ekzekutimi i Vangelis Zubunis ishte vrasje me pagesë. Autoritetet shtojnë atë në listën e gjatë ekzekutimeve të ndodhura vitet e fundit në luftën e pamëshirshme mes bandave mafioze greke. Në këto banda antar janë edhe shumë shtetas shqiptar, të cilët shpesh marrin përsipër edhe ekzekutimet e shantazhet ndaj bizneseve për t'u marrë atyre shumë parash. Kush ishte Zabunis? Zabunis ishte arrestuar disa herë dhe ishte në top listën e të dyshuarve për disa sulme ndaj bandave të tjera. Ai merrej edhe me kontraband të karburanteve dhe pije alkolike, si dhe gjobvënje. Pak pas orës 2, autorët janë afruar makinës së 44 vjeçarit, e cila ishte e parkuar përballë karburantit në pronësi të tij, në kryqëzimin e rrugëve Francis dhe Ilias Ilios, dhe kanë qelluar me Kalashnikov. 44 vjeçari era i vdekur në tokë, ndërsa xhipi i tij i mbush me vrimë nga karikatorët e zbrazur nga xhelatët. Sipas informacioneve, në xhipin e përdorur nga autorët kanë qenë të paktën 3 persona. Viktima ishte i njohur për autoritetet, pasi në vitin 2018 ishte qenë shënjestër i një sulmi armatosur pranë portit të Pireut.